Rëfimi triologjik, kthimi, i autorit Domdo Gjergje, pas Kosovës, prezentohet edhe në Tiranë në ambientet e universitetit Zoja Këshillit të Mirë. Kjo vepër, e lindur që në fëmijëri, mori jetë gjatë pandemisë. Ideja dhe si vepër ka lindur në zemrën time që ishte në fëmijëni. Por arrita ta realizoj gjatë pandemisë sepse vërtet kishëm kohë. Më kujton Atze Flumin, rënopër me tregu i cili ai tregon vuajtjet e klerit katolik në periudhën e diktaturës. Nga ana tjetër, më vjen sërish një triologji tjetër, kthimi. Kthimi kësaj radhe ku e ka fokusin? Kthimi ka fokusin në propozimin ton që të kthehemi në trungun e vjetër dhe të ulmi shpirtin ton në tek rraja e cungut të moçëm. Autori thot se mbart mesazhe për një rilindje në identitet dhe të vërtetën e shqiptarve. Dom Gjergje, me këtë libër, propozon që të përdorim siç duhet frytet e paqes dhe mjetet e lirisë. Të hapemi një debat duke i shfrytzuar mundësi që na jep paqja dhe liria. Sepse ne kemi marrë një ekuilibër për të ruajtën tolerancën tonë ndërfetare dhe kemi bërë zgjidhje kolektive për të arritën paqen dhe lirin. Për tani nëse ato nuk i përdorme, ato do të qohën kundër nesh. Këndaj, duke shfrytzue frytet e paqes dhe mekanizmat e liris, kam propozue të hapëm një debat, njërë që se i cili të ullë shpirtin e vetë, aty në atë shkam që më ndonë se e rahaton ata. Por nga ana tjetër është edhe rëfim për të kaluar në dhe të tashmen ton, identitetin kombëtar e shpirtëror, fatin e fatkeqësitë e këti vënde. Nga ana tjetër edhe sot toleranca fetare ishte më së prezente, pasi vëmëre që ishin të gjithë krerët e komuniteteve fetare në Shqipëri, po jo vetëm, që morën pjesë në këtë prezantim. Të gëzoj dhe ky fakt? Po, gjithsesi, kjo është vërtet, kjo është dhurata më e madhe që ne e kemi, këndej edhe i gjithë libri e ka këtë qëllim. Por jo të mbetemi me një ekuilibër se mos t'i prishet, mos t'i mbetet hatri kuj, por të krijojmë një stabilitet që secili të respektojmë mendimin e secilit, qëndrimin e secilit, besimin e secilit dhe të duhemi me njëri tjetrin. Libri është botuar nga shtëpia botuese Drita në bashkëpunim me 55-ën. Në promovimin në Tiranë morën pjesë të gjithë krerët fetar, si dhe autoritetet të larta të shtetit, po ashtu edhe studiues.